E jo, përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur në video tjetër të kanalit ton dhe mirë se keni ardhur në një video të gaming përsëri me lojën EA FC Mobile, e cila është bërë goxha e luajtur në kanalin tim, një ndër lojrat më të pëlqyera nga ju edhe nga mua. Kjo video është duke u bërë ditën e shtunë, po ja them që para, sepse mos mendoni që po e bëj ditën që do dali eventi Totit. Toti është shumë afër, ditë e njëjtë është, po vjen pa afrohet sa i bie. 4, ndoshta 5-6 ditë, për 5 ditë mund të vijë eventi Totit, 5 ditë. Atë ditë do bëj një video me Totin, normal besoj se do ta pëlqeni të gjithë, por kjo video është një video shumë shumë ekstreme. Do thoni pse? Te OVR, te klub, si se shikoni, është një numër i ndryshëm, bro. Kemi shkuar 120 OVR dhe kemi marrë një GK. Një herë do t'ju falenderoj juve shumë që më dhatë një opsion, më duhet goxha jo ndihmë dhe David Ryan ja ku e mora, s'kam rank up, por nuk e kam arritur. Një do të falenderoja të gjithëve për mendimin që më dhatë një herë. Ju falenderoj shumë fare sepse isha në Octopic 40 dhe më të shumë të ju që keni spi 40, mos e pyetni, bro, se normal kush të merrte më shumë, prandaj nuk dija çfarë të bëja, pyeta juve. Tani do bëj dy ndeshje me shokun tim, po i bëj shpejt e shpejt do flas të ndeshje sepse po më pret ka goxha. Ja çojmë edhe një herë të thosha bëni like, një subscribe se kjo video ja vlen. Ta çojmë 40 like-a. Nëse më në fund e çojmë 120 over e pranoj direkt. Më në fund e çojmë 120 over, bro, se e dini se sa shumë kam vuajtur për ta çuar kaq. Edhe më në fund ja arrita. 120 over, bro, është shumë shumë over, me thënë drejtën. Kështu që uroj t'ju pëlqejë të gjithëve kjo video, nëse mund të mos e përtoni të një like sepse falas është, bro, shkatërroni butonin. Ja dhe lojtarët tanë, David Raya, bro, e provova në të ndeshje, ishte i mirë, as i mirë as i keq, sepse normal vetëm një rank up. S'ka faj. Ja dhe ky, bro, ka ekip të mirë, ka këtë Howardin. Po bro, Howardi është shumë portier i mirë, po puna është se ta kish bërë FIFA 113, 114, 113 është, do ishte lux. Hajde, Makelele, Pedro Neto. Okej, që tani me një shpejtësi të madhe. Crossing zone të Morientes. U, e që të bukur ka bërë. Mos Zidane. Mos Zidani. Okej, Mateta. Okej. O, pa doli në sulm djek, bro, ekipi në një duhet bi kujdes. Rise, bravo, Rise. Blokim shumë shumë i bukur. Një super blokim aty. Okej, është Walker. Walker te Zidane, Zinedine Zidane. Okej, mos, bravo. Ishe. Ishe një topin nga rreziku, ej, bravo. Ec Pedro Neto. Okej, Pedro Neto, mos. E mori, e fitoi topin. Okej, mos. Jo, bro, si do am gol ka, pa, mos. Bu, ah. Qa super goditje, bro, hapi travers. Hajde, bro, mos e lash, oh, jo. Kaluan 6 sekonda, bro, se s'pe shtypja këta. Edhe një gjë thosha gjithë. A mendoni se jam një të top lojtarët më të mirë në FIFA, bro, me over këtu, në me thënë Shqipëri? S'kam parë ndonjërin që t'jetë më shumë, do me thënë. 119, 118 kam parë, po jo 120. U, penalti, ja, GG penalti, apo? Nuk foul. A ta provim ta bëjmë, bro. Goditja e oshi. Neto, ah, sa keq. Ja, nuk do ta kisha goditur ashtu, bro. Nëse 0-0, loja nuk është një ndeshje wow, me sa po shoh, okay, Walker. Walker, ah, pas, po do të me pas ky. Kape, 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 bro, kape, kape, bre, ej, ej. Mos ma teta ky, bro, ej, disa i mirë është me kokë, disa hidhet. Mos! Mos, bro! Pasuam gol, bro. Pasuam një gol që nuk duhet të ndodhte. Po nejse, bro, do përpiqemi tani ta barazojmë direkt rezultatin. Morientes, Hazard, Hazard, Pedro Neto, Pedro Neto, aty ecën Pedro Neto, crossi në zonë, bllokoj, ok, kemi Kone, kemi Kone, që unë Kone gjithmonë bëj diçka. Hajde do zoti e bëjmë do zoti për të barazuar rezultatin. Hajde, mos, bro, Neto, bro, qa po bon bre Neto? Mos! Na, bro, e hëngrëm. Bosh. Boss, masa, bro. Shumë shumë keq e lam aty bosh fare. E lam shumë shumë keq e që bosh. Edhe gati gati, bro, fuck, pjesë e parë sa keq. Do përpiqem të bëj një comeback, bro, në pjesë dytë. Po, shumë e vështirë është. Hazard. Hazard. Okej, Hazard. Jo, a mund ta di për se çfarë pasi bën Hazardi aty? Nëse, bro, e vështirë është ta mund 0-2, bro, fuck, bro. Amo David Raya, si se kape, bro, ato. Nëse sa aty ishte bërtja bash, s'ka ndonjë faj ai. E, bro, mos e losëm bërtje tani. Hajde, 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 ec. O, bro, shumë, shumë dobët po los ky Hazardi. Rooney, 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 goditje gol. 1-2. Wayne Rooney, bro, a është kjo një shenjë comebackut apo lesht? Okej, e shohim tani, më falni për të zërit. Palmer, vetëm nuk do të pësojmë gola, kjo është gjëja e vetme. Va, va, kape njëri, kape njëri, po kape njëri, wow. Okej, bravo, bravo, ec Rise. Pasi të Enzo, bukur Enzo. Ec në Hazard, Hazard. Morientes. Wayne Rooney, oh bro, Wayne Rooney, bravo Rooney. Rooney, Hazard. Wayne Rooney. Goditje Rooneyt. Me to. Gol, o bro, offside. Offside, o bro, offside. Pse mund ja dhjef sharasën, offside, nuk kemi ko, bro, fuck. Doli, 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 nuk doli, e mbajti mundi. Sajnat. Jo, be, bro, nuk mundemi ta humbasim lojën. Ej, nuk do ta humbasim, deshe. Sa vete që një të vrë, bro, nuk do të humbasim. Ec Rooney, duket Rooney do të na shpëtoj ekipi, po do ta shkojmë. Rooney. Okej. Bosh, Hazard, Hazard. 2-2 rezultati, një mini comeback mund të them, 2-2 loja. Buks fare. Na duhet edhe një gol. Mua do me thënë, mos o ekip, bravo. O ekipi. O bro, nuk po lojtarët e mi nuk din të pasojnë, no jeni normal, ej. Okej. Neto, kaloj Neto, Neto, o bro, hyn teçe, i vjen racën, o, u, dio racën. Koka bukur Makelele, Morientes, Neto, Morientes, super kombinime, Morientes, Neto, comeback, vjen comeback ku Real Madrid, Hala Madrid, mos. Bro, nga pjesë e parë 0-2, nga pjesë e parë 0-2, në pjesën e dytë 3-2, super comeback, bro. Të gjithë ju që keni menduar se humba, jo, bro, nuk e humba. Nëse se s'kam bërë akoma, ha? Por nejse. Ha, bro, mund të dali dhe barazim. Mund të dali dhe fucking barazim. Cross! Bravo! Mos e mbyt, arbitri, arbitri, don't blow, left, don't blow, mos. Ose mbytem, GG. GG, bro, një super, super ndeshje. Duhet ta shikoni këtë deri në fund, bro. Mos e prini, jo, bro, se do e shikoni 0-2 do thoni humbi. Jo, bro, fitova, GG-s. Shikoni, bro. Pjesë e dytë komplet pa shpresë. Ama në pjesë e parë komplet pa shpresë, ko pjesë e dytë aty comeback. Edhe një ndeshje tjetër, po ja çoj pra, opa, u futën edhe disa fansat e mi Albania, bro. Ky është fans shumë i madh dhe falenderoj shumë bro, shumë shikon video të gjithëve një herë, vetëm ti. Edhe një më rëzhë se si ka emrin tu. Është një GK1, diçka të tilla ka emrin GK1, HSKD. Po jo, është GK1, GK1, GK1. Dhe ajo është Falenderoj ty, bro. Edhe ndeshje e radhës, bro. Një ndeshje, një fitore, na duhet edhe një fitore tjetër. Ndeshja ishte super, ndeshja e kaluar, të dy kemi bërë lojë të bukur. Menduava dhe unë mendova se humba ja për zotin. Se po e mbante lojën goxha mirë, po. Shishir Rooney ishte ai personi që po jepte shumë energji lojës në fakt. Që kur bëri golin e parë. Nëse urojmë ta fitojmë këtë lojë dhe mos ta bëjmë më budallë që si në lojën e parë, bro. Hajde Neto, saton loja e Makelele, nuk ka satuar po hajde vërlesht. Nuk do të bëjmë budallëqe, bro. Hazard. Hazard, okej, okay. Atë do të dilte tani, po nuk doli, bro. Hazard, bukur të Enzo. Hazard, Hazard! Gol! Super gol, bro, first touch, ja. Do të Hazard i ka dëgjuar që e shava keq mos. Më në fund një gol, bro. E nisëm mirë. Edhe duhet ta mundim më shumë kësaj radhe, bro. Oh, oh, bro, what? Se ku të pje shumë? Palmer, mos e li, mos e li Rooney. Bravo, okay, nxori. GG. Hajde prap te Hazard. Okej, kam shpresa te Hazardi në të ndeshje të lozi mirë. Morientes, Hazard, u qa topi. Eden, Eden, a da bllokoj ky tani. E dia. E dia, bro. Kone. Hajde, du të bet goli dytë, bre. Stam, hidhu, stam, stam, fluturo, stam. GG. 2-0, minutë 18, në 19 më shumë, gati gati sekondat janë 58. Okej, kjo ndeshje është më easy. Shikoj tani kur të më bëjë ky 3-2 mos i qa brown. Pra përuni mos, nuk e bëj do dyerë. Opa, doli para, Palmer, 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 bravo. Mos! Ej! Ah, e ndori jashtë. Nuk e di që patën të ndeshje bërë, po ama ndeshjen e parë që super. Hajde Rise, okej, të Hazard. A thash bërë që kjo ndeshje është e mirë pa Hazardin. Po lotë shumë mirë, vajle është një dhjeu. Ah, se va, oh, bro, shumë e pendje topin jashtë, hajde të bë. Prap te Hazard, prit tani të Hazard japin një pas tu, okej, bravo. Neto, bravo Rooney, e lozë me Neton, ec Neto, ec, biri Neto, ah, e kapi Hawardi. Super pritje, edhe Hawardin që ka ky bro shumë i mirë Hawardi. Një cross e Rise, stam! Traversa. Corner, oh, corner, traversa, corner, vërlesht. Bam, mos me këm! E bëri golo. Bro, what? A nuk su bë si ta qënte në ajër? E kisha full. Varja, 3-0, bro. Shumë e bukur kjo ndeshja. Kjo po më pëlqen. Jo, në me thëmë, për Juve normal, Juve duke parë videon, bro, ndeshja që bëra që parë do ju pëlqej se ishte ndeshje e bukur me comeback. Po për mua jo, bro, se unë të leta të pëlqej se mu lodhem. Nëse dhe mu më kënaqem shumë që bëra super ndeshje aty. Esteva, u i këpute ju. Ha. Ja, këput këmën, kishte për të kuq po hajde. Bro, një ndeshje kur kam bërë me të mora dy të kuqa, për zotin, Ristami dhe Risja, dy bashkë. Okej, okay, rrezikshmëri këtu. Bam, Mateta. Ky Sami. Jo, tani është Mateta. Mateta! Shumë në ajër, bro. Fut, what? Bro, vati topi gol. Bro, what? Ai shoot power i fort ishte sa nga jashtë, u topi brenda, o lot. Unë t'ja jetën. Ah, mos. Po, fillon të sabotë interneti. Mos, Zidane. Mos, mos, mos. O, bro, interneti. I di, sha interneti. Okej. Okej, Raum. Lang, lang. Bo, kape, bravo. Le, vajlesht. O, bo, nuk gjën kuptoj. Si se dha faullin direkt, po. Me la një dilja para pas ja dha. Pa kupti u trivela. Bravo. Okej, Palmer, Palmer, Palmer. Bllokimi i bukur. Ishte top Enzo. E të Neto. Neto me një shpejtësi të madhe, Neto. Jo, e, mos. A, Langu. Langu është winger për vete, bro, sulmuze, ka shpejtësi. Bravo blloki. Jo, se bllokoi mos, doli me këtë. I djeu rasa, o ti ti jashtë. Oh, po ky flamuri Reali Madridit. Po më bllokon flamuri, bro. Janë ata tifozave, bro, what? A, për pak, për pak. Mos, Palmer, Palmer. Pizzi s'po los fare mirë. Lozën në pjesë parë basha pra, bro. Pa e ka më shumë ball position ky. Okej, opa, të juturoj që mbrojsën mbrapa, tani jam bosh. Disi, disi. Okej, Rooney, Morientes. Rooney, Neto! Edhe goli Netos 4-0, bro. Kjo ndeshje ishte më e lehtë. Edhe kaq diferenca kemi më vrë, kaq do të dalim, bro, po. Ndeshje parë ishte ekstreme fort. A mos. Mos, mo, a të me clean sheet apo do am gol, nuk e di, nuk e di, nuk e di. Lang, boom! Prap, nëse për të prap. Okej, Raum. Lang, pasi të Mateta, i doli topi prap, ura fishat i dhje urazën. Sa i fort ky Mateta, bro. A do fitojnë 5, bro, sa fitoi Interi me Parisin? Sa fitoi Parisi me Interin, si jeva rasën. Hazard, Hazard. Bosh porta. Neto, a, jo, i vajti topi shumë larg. Vajti topi shumë larg. Nëse bro, uroj t'ju ketë pëlqyer kjo. Oh, akoma se mbylli, ju thosh uroj, jo, e mbylli, eh. Bro, s'po mbyll ka. Bro, s'po mbyll ka. E bra gol? Bro, gol, what? Bro, vajti gol. Unë do më thënë se do mbyja mbylljen, unë thjesht do thosha, uroj të ketë pëlqyer kjo ndeshje. Vajti gol, dhja racën, arbitri rroft, bro. Na, ku tani të të tharuar keq. Fiksi Interi. Nëse bro, ndeshje parë ishte Lux, bravo, bravo në Morientes. 5-0 tani, okej. Edhe të shkojmë 3 minute e ka bërë, opa, doli plus 5, e ka bërë shumë larg, jo, opa, interneti. Edhe doja të thoja të gjithë, bro, që kujt i ka pëlqyer kjo video të bëni like, një subscribe edhe 120 over dhe David Raja. Kështu që thosha të gjithëve, kujt i ka pëlqyer kjo video të bëni like, ata çojmë shumë, bro, se nuk jam duke mbajt video të mësim para, bro. Në qoftë se nuk më vjen më, ju betohem që në FIFA s'do hedh më video. Kështu që nëse ka pëlqyer kjo video, e dini ju, bëni një like, subscribe, edhe shihemi në videon e radhës.